Nuk kam mundur që të mbijetoj plagëve të marra pronari lokalit i cili mbeti i plagosur ditën e gjeshme pas një konflikti me armë në zonën e plazhit në qytetin e Vlorës. Arben Beqiraj, 50 vjeç, ka ndëruar jetë në spital ku ndodhej prej pasdites së djeshme në gjendje të rëndë. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, Beqiraj nuk ka mundur që t'ia dalë. Policia e Vlorës ka shpadhur në kërkim dy nga autorët e dyshuar për atentatin që dëron ditit të djelën zonën e plajët të vjetër, ku biznesmeni Arben Beshira i humbi jetën si pasoj e 6 plumbave të marrë në gjoks. Një prej autorëve të shpadhur në kërkim është Eduardo Gjezo, i cili rezulton se ka qenë i liruar nga gjukata në shërbim prove, pas dënimit me 5 vite burg për mbajtje pa leje të armëve luftarake. Me 17 janar të vitit 2017, Eduard Gjezo është ndaluar nga policia e Vlorës në lagje 24 maj në qytetin pranë ambulancës. Gjatë kontrollit ati është gjetur një armë zjarri tip pistolet me 16 fishek, të cilën ai e mbante në brez pas pjesës së belit në anën e djathtë. Aso kohë, Gjezo ka deklaruar se armën e zjarrit e kishte gjetur para disa ditësh dhe në ato momente shkapur nga punonjësit e policisë. Gjykata kishte vendosur paraprakisht dënimin me burg deri në 5 vite, por pas kërkesës së avokatit, Gjezo si është shpezulluar dënimit duke e lënë të lirë. Pikërisht pas vendimit të marrë 2 vite më parë, i cili ka liruar Eduard Gjezon, ky i fundit i rikthehet në vëmendjen e policisë, tani më si një person i shpadhur në kërkim për vrasjen e 40 vjeçarit Arben Beqiraj. Policia ka shpadhur në kërkim dhe të dyshuarin me inicialet SHL, ndërkohë që janë shoqëruar rreth 20 persona për të pyetur rreth ngjarjes. Të shtunat e së dielës rezultuan fatale për Arben Beqiraj, i cili ka ndruar jetë në spitalin e Vlorës si pasojë plagëve të marra pas ditën e djeshme. Ngjarja në plazhin e vjetër Vlorë ndodhi kur zona ishte të mbushur me pushues. Para të shtunave pronari lokalit dhe persona të tjerë patën një konflikt që u mendua se u mbyll, por autorët nuk kanë hequr dorë duke u rikthyer të armatosur rreth orës 19:30. Shtetasi Arben Beqiraj, 40 vjeç, ishte duke pirë kafe së bashku me djalin dhe nipin e tij, kur ndaj tij është qelluar me armë. 40 vjeçari është goditur me plumb në krahror, ndërsa djali i tij, 18 vjeçar, Erges Beqiraj, si dhe nipi, Nesim Hodaj, janë plagosur në këmbë. Autorët janë larguar me automjetin e tyre në drejtim të pyllit të Sodës, në një zonë të largët në Ersir për të humbur gjurmët.